e mbështes tubimin e thirrur nga presidenti, zbulohet mesazhi i Bashës për strukturat e Partisë Demokratike. Kryedemokrati Lulzim Basha 5 ditë para manifestimit të presidentit Ilir Meta në bulevardin dëshmor të kombit, i ka dhënë një mesazh të qartë strukturave të Partisë Demokratike. Basha thotë se e mbështet thirrjen e presidentit Meta për manifestimin në mbrojtje të kushtetutës dhe në mesazhin e tij thotë se duhet të shpërndahet tek të gjitha strukturat e Partisë Demokratike. Më pas për këtë çështje do të merret vetë sekretari përgjithshëm Gazmend Bardhi, me të cilin do të komunikojmë të gjitha strukturat. Duket se Partia Demokratike po përgatitet të jetë prezente me mbështetësit e saj në manifestimin e 2 marsit të presidentit Ilir Meta në Tiranë. Ja dhe mesazhi i Lulzim Bashës. Të nderuar kryetar, më poshtë mesazhi i kryetarit Basha për tubimin e organizuar nga presidenti i Republikës më datë 2 mars 2020 ora 17 në bulevardin dëshmor të kombit. Si qytetar që duam që vendi të bëj hapa para drejt konsolidimit të demokracisë, duhet i përgjigjemi çdo thirrje në mbrojtje të kushtetutës dhe funksionimin demokratik të institucioneve të pavarura. Prandaj unë mbështes tubimin e thirrur nga presidenti për kushtetutën. Dy porosi, ky mesazh të shpërndahet tek të gjithë strukturat e partisë. Mbi këtë çështje, do të keni gjatë ditës bisedë telefonike me sekretarin e përgjithshëm për masat organizative. Ju përshëndes.